Megjithse shifrat në draft buxhetin e vitit të ardhshëm tregojnë se fondet për arsimin dhe investimet janë ulur ndjeshëm, Ministri i Financave ka deklaruar të kundërtën. Gjatë raportimit në Komisionin e Ekonomisë, Shkëlqim Cani u shpreh se synim për vitin e ardhshëm është konsolidimi fiskal dhe ulja e nivelit të borxhit publik në 70.9% nga 72.6% që është aktualisht. Spari, ky është një buxhet me sens të theksuar zhvillimi dhe mirëqenie për qytetarët. Rritja reale ekonomike për vitin 2016 është 3.4%. Tjetër është që investimet publike të pushtetit qendror dhe vendor së bashku do të jenë rreth 6% e prodhimit brendshëm bruto ose 92 miliard lekë. Por për ish-kreun e financave Ridvan Bode, të dhënat tregojnë se investimet për vitin e ardhshëm janë ndër më të ultat në vite me rreth $60 milion më pak. Në krahasim me faktin e vitit 2015, investimet publike ulen edhe me rreth $60 milion më shumë. Zero rritje paka, shumë banë vesh viti 3, që për gjithë kategoritë, kjo të mëton konsumi, prandaj konsumi ka rënë ato parametra që thuhet që e pasidhem të sharës. Kreu i Financave garantoi sërish se nuk do të ketë largime të punonjësve, por vetëm transferim të tyre. Duhet jemi realiste, duhet të themi të vërtetën, që është rritur me 416. Pse është rritur? Po jam mund t'ju jap disa shifra, për shembull, vetëm pushtetit lokal për arsimin parashkollor dhe para universitar janë shtuar 7.101 punonjës, që po ta marrim gati e zeron gjithë shifrën e uljes, pra është bërë një transferim. Të dhënat e projekt buxheti 2016 tregojnë se janë ulur fondet për arsimin dhe infrastrukturën, ndërsa ato të shëndetësisë qëndrojnë në të njëjtat nivele si këtë vit. Qeveria pritet të zbatojë një politikë të shtrënguar shpenzimesh vitin e ardhshëm, duke ulur me $60 milion fondin për investimet publike.